Me video. Po, me video se. Po, Hajde se krejt ideja është ti edhe ndoshta të tratoj tani dua është. thënë, na të gjithë të tjerët the, jemi kundër me Vetëvendosjen. Në që se memoria nuk më traton, zoti Muhaxheri, ju si ndikon bloki përbashkët opozitar që ta ndoni një kështu një dashuri politike Jo, dhe një jo. bashkëjetesë kaq të madhe simbioze me PDK-n dhe AAK-n. Jo, nuk e kem pas atë qëndrim. Besoj qytetari. Bile, unë jam konjetar me bo qeverin me Vetëvendosjen atëherë, po mbas asaj që është kryu një qeveri e cila ka dështu, tash e kem një mësim për kësaj pune dhe kemi thonë që nuk bojmë qeverin me ju. Cili është po, mësimi, me fitu ju. Kryetar Muhaxheri, cili është mësimi që është marrë nga ajo qeverisje 50 e sa ditëshe? Që nuk mund të është mi besu këtij partnerit, nuk o partner i besueshëm në qeverisjen e vendit. Pra, Kurti është nuk keni besim ndaj zotit Kurti për sa i takon Jo, nuk kemi besim që mundet mu bo një marrëveshje e cila vendin e çon përpara. A mendoni që zoti Kurti mund të bëhet kryeministër edhe një herë, zoti Muhaxheri? Nëse i ka numrat, pse jo? Nëse i ka numrat, po tash aktualisht po duket që si ka, por prandaj po them në ndonjë formulë ose variant. Për që ato duhet mu ulë edhe me negocu me të tjerët për me këshyrë çfarë qeverie dojë mu bo. Okej, Krenar Shala, një ndërhyrje. Përshëndetje, zoti Muhaxheri. Ju thatë me të drejtë që Vetëvendosja si ka numrat. Po meq nuk i ka, pse s'pja jepni Vetëvendosës meq aktgjykimi i gjykatës kushtetuese thotë që do të me propozu kryetarin e kuvendit. Pse s'pja jepni ju një 2-3 vota që juve mi u dhonë mundësia me kushtetut me kriju ju qeverin, se ata kanë me dështu për herë të parë, edhe e krijoni ju qeverin. Edhe e dyta. Lutem, lutem, Loja lutem. tjetër, Më fal, Krenar, fal, veç një ta nuk sekond, dojnë me lutem. kriju qeveri, edhe dojnë me shty këtë punë. As ju s'po doni me kriju qeveri. Mundësu atina me lujt lojën. Me çfarë loje Muhaxheri, çfarë loje, vetëm pak, çfarë loje, vetëm pak, prit ta. E ajo është në potez me kriju institucionet edhe i takon të parit me kriju. Po. Okej, Shala vazhdoj. Po as ju s'po doni me kriju. Se nuk është tu problemi i Albulena Haxhiut, se të kish pas koalicion Vetëvendosja me na ikon, si shkon problem me Albulena Haxhiut.